vepër e rënd penale, ka ardhur pa dashjen e klientit tim, nuk ka qenë e paramenduar, ka lindur në një moment të caktuar edhe e ndikuar nga një situatë e rënd psikike, e ndodhur në momentin që po i prishe shtëpia, Zotit Qani Muça dhe nga ana tjetër e provokuar edhe nga sjellja e punojësit të IMT-s. Ne e deklaruam edhe sot, kërkuam rikualifikimin e veprës penale, pra nga 79 aja vrasja e mbetur në tentativ e funksionarëve publik, në 82-shin vrasje e mbetur në tentativ e personave në gjendjen e ngarkuar psiqike. Unë mendoj që gjykata në pamundësinë edhe të provave që ndodheshin sot në dosje, vendosi të pranoj kërkesën e prokurorit, por ne do të ndjekim edhe në apel këtë çështje, pasi ka dy element shumë të rëndësishëm që duhet t'i merte në konsiderat gjykata. Së pari, klienti im Qani Muça e ka deklaruar dhe dje, kur unë jam kam kontaktuar me të, po edhe sot në seancë, që arma e krimit nuk ishte e ti, po ishte e punojësit të IMT-s. Pra, ai e deklaron dhe thot, duhet të hapni të gjithë kamerat e zonës dhe të shikoni që ky nuk ka qenë i pajisur me armë, edhe për faktin se ky gjatë gjithsaj kohë, pra gjatë para ditës, ka qenë në ambasadën bulgare, me qenë se është edhe shtetas bulgar, ka qenë dhe në komisariati numër 1 dhe ka kërkuar ndim, dhe po kështu deklaron se punojësit e IMT-s kanë vjedhur gjatë shëmbjes edhe një shumë të konsiderueshme prej mbi 80.000 euro që ai ka pasur të fshehura në lokal. Nga ana tjetër, ne pretenduam sot se nëse kjo vepër penale do të ishte paramenduar, do të ishte e parapregatitur nga Zoti Qani Muça, ajo do të kishte ndodhur që në momentet e para, pra ai do kishte tentuar të mos futeshin për ta prishur, po fakti që vepra penale ka ndodhur vetëm në përfundim të prishjes së objektit, pra rreth orës 5:30 mbasdite, tregon se klienti për post faktit që ka qenë i rënduar shumë nga ana psikologjike, për post faktit që ai dhe sot e deklaroi se sa herë fadroma prishte shpinë, mua më duktej sikur më qëllonte në kokë dhe në zemër, po nga ana tjetër ai deklaron se është provokuar nga punonjësi i IMT-s, duke i thënë se nuk deshe që të ndërtojmë pallat dhe të merrshe hyrje, tani rri në mes katër rrugëve. Zonja Kalaja, ju jeni shprehur në rrjetet sociale me një thënie të lumtë pushka që në fakt ka shkaktuar debat. Vazhdoni që ti qëndroni kësaj thënie dhe a jeni pyetur nga organet kompetente? Jo, unë nuk i qëndroj kësaj thënie dhe unë nuk e kam thënë në këtë formë. Unë i kam thënë që në mënyrën se si po procedohet kundra interesave të qytetarve, që nga 2013-ta duke i grabitur shpin, duke i arrestuar, duke i nxjerr fëmit nga shtëpit me gaz lotësjellës, unë thash nëse të gjithë ne do kishim reaguar me rezistencë ndaj mbrojtjes së pronës dhe familjes, mbase edhe pushteti do të kishte bërë mirë llogarit deri në ditën e sotshme. Unë këtë do ta lidh me një status të një dite më parë, pra të datës kur ka ndodhur ngjarja, edhe të falenderoj shumë për pyetjen që më bë, ku unë kam publikuar deklaratën e kryetarit bashkisë Erjon Veliaj tek portali Koha Jon, dhe kam publikuar dhe mbi 200 komente, mesazhe të qytetarëve që në mas 100% bënin fajtor veprimet e bashkisë, bënin fajtor Erjon Veliajn, bënin fajtor shtetin dhe statusi im kishte të bënte me këtë reagim popullor,
Pra, nuk ishte asnjë reagim pro thënies së Erion Veliaj, po të gjithë reagimet ishin pro veprimit të bërë nga Qeni Muça. Dhe statusi im ishte sigur pra deklaratën për mediat të avokates Qeni Muças, i cili sot ka dalë para gjykatës, avokatja cilëson se klienti i saj ka qenë në gjendje të rënduar dhe se arma me të cilin është kryer krimi ka qenë e punonjësit të IKMT-s.